Serbët ju bindën thirrjes së listës dhe bojkotuan në masë referendumet për shkarkimin e kryetarëve shqiptar të komunave të Veriut. Në qendrat e votimit në komunën e Zveçanit, deri në mesditë nuk u paraqit asnjë votues. Alatët e PD-s mbajnë qëndrime të ndryshme sa i përket reformës zgjedhore. Agron Duka thotë se listat e hapura dhe krijimi i 3 deri në 4 zonave zgjedhore janë të panegocueshme, ndërsa Nardo Ndoka kërkon kthimin e koalicioneve klasike. Inspektorati i Lartë i Drejtësisë përfundon procesin e kontrollit të procedurave të lirimit të burgosurve me kusht. Kreu i këtij institucioni Artur Metani thotë për televizionin Klan se gjatë inspektimeve u konstatuan raste të shkeljeve të rënda. Kur kanë kaluar më shumë se 33 vite nga rënja e komunizmit, 6000 persona të zhdukur nga regjimi nuk kanë ende një varr, pavarësisht premtimeve, kërkimet për gjetjen e tyre vijojnë të mbeten në vend numëro. Franca është një prej pretendentëve kryesor për fitimin e kampionatit evropian të futbollit që mbahet në Gjermani për trajnerin Deschamps. Ky konsiderohet të shansi fundit për të fituar trofeun e vetëm që i mungon si trajner i gjelave.